Këtë bie rasti të takosh çdo ditë një femër si ajo. Është modeli këmbgulës, zgjuarësisë dhe nga ato femra që luftojnë me forcën e mendjes. Çdo ditë më fort. Për te gjithë mençurisë, ajo që më bën përshtypje është fakti se Mirela Bogdani është e vërtet një cilësi që së fundmi e ndesh gjithmonë më rrallë, gjithmonë më pak. Përshëndetje dashur miq të Channel One, sot në emisionin Aspekt Gruaje, ne kemi përzgjedhur një zonjë të vërtet, ajo është Mirela Bogdani, edhe unë kam nderin që ta kem sot në emisionin Aspekt Gruaje. Zonja Bogdani, ju e nisët karierën tuaj si mjekë stomatologe, por më pas e braktisët atë për të shkuar në një tjetër profesion, në atë për të marrë me politikë. Një kapërcim të tillë gjithkusht do ta merrte si një dashuri ndaj politikës, le të themi. Në fakt, cili është mendimi juaj në lidhje me këtë? Faleminderit tjerë për ftesën edhe për me që është hera dytë që jam në televizionin Channel One. Edhe për më tepër një emision që është me temë mbi grarin, domethënë, kështu që mua më pëlqen. E dyta përpytjen, nuk kanë qënë dy profesione, ka qënë një, a i pari, i imi, në mjekë e stomatologe, në tja shurë të dyja të më thëmë, po që është i gjë që ndrimi i profesioneve njët është një gjë e vështirë, edhe nuk është i vendimi kollajshëm, do më thëmë, do dhe kurajo, do dhe iniciativë, edhe kur e kem vendimin për ta bërë. Do më thëmë shumë njerëz edhe mund të mërzitë me profesionet parë, është ajo që gjithmonë që njerëzit 18 vjeç duhet vendosin për profesionin e jetës tyre. Janë akoma të papjekur, të rinj, ndikojnë shumë variabla, kështu që shpesh herë bëjnë zgjedhje gabuese, domethënë, nuk diskutohet. Mund të them, ndoshta minimalisht gjysma e njerëzve, thonë që upse zgjodhëm atë profesion, moshën 18, shpesh herë ndikum të influencuar nga prindët, nga profesionet që kanë pas prindët dhe tjerë tjerë. Edhe pse zgjodhëm këtë profesion, si ishte vërtet ajo që doja unë. Në kupton, tash të vish direkt nga gjimnazi, nga matura, që akoma ai duke fluturu, domethënë, edhe pse ke iden, ç'bëhet në voc atje jashtë. Edhe duhet zgjedhësh atë profesionin tënd. Kështu që kam përshtypjen që janë një pjesë e madhe e njerëzve që i shkon në mend dikur në jetë. Ndoshta më shumë kjo kam përshtypjen është në të 30-tat që fillon ajo prishja e menjes, domethënë që më po prit se ajo profesioni vërtet që unë dua, ose ajo është kjo gjëja tjetër. Për më tepër, kësaj po t'i shtohet edhe një faktor tjetër që në kohën që e kam bërë unë zgjedhjen e profesionit në jetë, ka qenë akoma koha komunizmit që zgjedhjet ishin shumë të limituara edhe përcaktuara. Nuk ishte mundësira zgjedhje si që janë sot. Mundësira zgjedhje edhe brënda, mundësira zgjedhje edhe jashtë, e kuptam, kështu që gjithçka ishte shumë e kufizume dhe shumë e përcaktume. Kështu që, dhe më thënë, dhe kur të shkon në men që po mua më pëlqen ajo gjëja tjetër, dhe më thënë, prap doj qik iniciativë, se dhe ke fundit ke bëj qëtë atë investim, gjithat universitet, mund të kesh bëdhe studime pas universitare, bile, mund të kesh bërë dhe investime tjera, provime e kujtun shkencë tjetër, më thëtë thash, investimi profesional pastaj, ja? Ke parasysh vite të tëra pune, dhe që është një investim në vite, dhe tash ti lesh gjithë të lloj investimi që ke bërë, edhe të kalosh në një gjë tjetër dhe ta fillosh, si thotë ta shpreh angleze, from the scratch, do të thonë ka fillimi nga pika zero. Edhe kjo është një gjë që i step shumë njerëz që thonë, çat filloj, vazhdoj këtu ku jam se kupton. Kështu që kjo është ideja, do të thonë, që kërkon goxha kështu iniciativë dhe vullnet që të... Po që unë e mora, kështu i qikë mënyrë çuditshme, po që e mora dhe e bëra, do më thëmë. Po që është e vërtet, për pytjen që më bërë, pjesën e dytë pytjes, që të rishte ka shumë politike, vërtet në të rishte dhe vazhdo më të reqi, gjithse si. Më duket një fush shumë challenging, më sfiduse, më atraktive, ndonë se më problematike, se sa jo e fushës mjekësisë që kam qenë përpara. Edhe shumë, me thënë drejtën, jo shumë përfituese apo shumë vlerësuese nga ana materiale dhe financiare,
sepse mjekësia, somatologjia, gjithë po degët qarë, fuden ke mjekësia, dhe më thonë, janë gjithmonë ke dhe incentivën e parazët të ardhurave, dhe më thonë që ndihesh mirë. Ndërkohë që në politikë... Një profesionin që të ofron një siguri për të ardhurave. Exactly, do nuk, nuk është të lejë në jërë në balt nga ana e të ardhurave, ana financiare, kështu që kjo përbënd edhe i tjetër kështu për mua, dhe më thonë, sfit që ta le apo jo. Politika hynë të ato gjëra që ajo do fort. Ajo është bërë jo vetëm fusha e saj e studimit dhe kërkimit shkencor, por dhe profesioni që aspiron të bëhet. Do të zgjidhet hynë të kësaj rrugë rreth vitit 2000, e vendosur dhe e gatshme për të matur me burrat, me ata që me apo pa të drejt janë bërë sinonimi politikës. Lokale në vitin 2000 dhe sërish në vitin 2002 si kryetare e Partisë Republikane. Çfarë na thuash për këtë eksperiencë? Pra, hapat e parë ne themi drejt politikës apo gabuam këtë pjesë? Po, edhe shumë impresionuar që mos e lexuam mirë si vin. Po, unë politikë në Shqipëri kam nejt një periudhë 4 vjeçare para se të ikja në Angli. Edhe kjo më dha atë spunton që të ndryshoja, sepse kur merresh, domethënë kur isha involvuar në politikën në Shqipëri, ato 4 vjet unë vazhdoja në profesionin tim. Vazhdoja sa kohë punoja në Ministrinë të Qeverisë në profesionin fushën time, tamam. Ndonse nuk merresha në klinik apo si klinicistë, po merresha me çështjet politike dhe kombëtare, siç mund merresh në një administratë publike. Po që kjo mbase ishte një nga arsyet shumë madhore që më dha atë spunton, do më thënë që okej, okay, nëse unë do vazhdoj ose të hyj kësaj lloj kariere, duhet të bëj një ca lloj studime në këtë fushë, do më thënë mos vij kështu direkt nga mjekësia që s'merr vesh asgjë. Kështu që ajo ka qenë eksperiencë shumë e mirë, pavarësisht se unë nuk isha gjithkohon në parti, sepse kisha një punë tjetër. Unë kontributi në partia së kohë ishte thjesht vullnetar edhe thjesht në kohën time të lirë të punës. Edhe ishte eksperiencë goxha e mirë, do më thënë, edhe që përfiton, edhe që shikon edhe ku janë problemet, të metat, gjithë gjërat e politikës si bëhet në Shqipëri, apo të një partia politike, qofë në dërtim, qofë në struktur, qofë në funksionim e tjere tjere. Kështu që edhe kandidimi për zgjedhje, që aso kohë, do më thonë, si bje para 10 vjetës, do më thonë, ishte i gjë kështu si miniaturë, se nuk ishte në i gjë shumë e madhe, do më thonë, apo kandidimi më vonë, 2 vjetë më vonë, për postin e kryetares partisë, do më thonë. Edhe kjo e dyta, nuk ishte për shumë se unë kandidova, si them, si garnityr apo për të mush listën e kandidatëve, siç mund edhe mund bëhet, siç edhe mund bëhet këtu. Ishte një kandidim shumë genuin, domethënë. Sepse e mora vetë iniciativën, mblindi vetë ideja. Dhe ishte vërtet një kandidim që nga fillim, që nga procesi i parë deri te procesi i fundit që u bë në kongres, ishte një kandidim shumë prevërteti, si mund ta quaj. Dhe ajo ishte eksperiencë e mirë vetëm, varet se nuk fitova, sigurisht. Por që edhe eksperiencat jo me rezultate pozitive, edhe ato janë eksperienca. Unë them që dhe eksperiencat negative në jetë, për mua janë të mira sepse vlen edhe të vlen që nxjerrësh mësime, po. Shërbejnë për diçka shumë të rëndësishme, ndoshta më vonë në të ardhmen. Po pse e zgjodhët pikërisht Partinë Republikane? Po Partinë Republikane unë e zgjodha sepse unë ideologjikisht me bindje anojdjathtas, do më thëmë. Anojdjathtas, fillimisht anoa djathtas si shumica e rinisë asaj kohe, do më thëmë, e rinisë dhe inteligencës bashkë, që do më të majtër ne identifikonin akoma me komunismin. Në dhjeta, gjdo njeri, do më thëmë, identifikon të majtën që përvajsojnë nga Partia Socialiste, apo gjithë derivate të tjerë, paka shumë, ose derivatës partisë punës edhe që akoma i kujton të komunizmin. Kështu që këto partirat e reja djathtas ishin partirat që simbolizonin hapjen e Shqipërisë, vlera demokratike, shkuarjen drejt perëndimit. Do të thonë ishin lidhura me këto lloj simbolikash. Kështu që
them që ishte gjë e natyrshme, për të rritë apo inteligjencën asaj kohe të kishin këto lloj. Kështu që kjo ishte fillimisht pse unë ideologjikisht ishte djatë. Solja me djatë për arsye tjera. Sepse nuk flitet më as për fantazmat e komunizmit, as për gjëra të tilla, mbas 20 vjet tranzicion. Sot un kam bindje djata sepse besoj në ato të djathtën klasike, domethënë, që për ndërhyrje shumë të vogël të shtetit, për një liri shumë të madhe individuale, për përgjegjësi të lartë individuale të njerëzit, edhe për fakt për atë principin që ai që punon më shumë, ai që investon më shumë në jetë, ai që përpiqet më shumë, ai duhet të marrë dhe më shumë. Ose të meritojnë më shumë, kuptam? Mm-hmm. Jo ti punosh pak dhe të përfitosh nga tjerët, prandaj me djathtën. Kështu që duke qenë këtej, me që anoja djathtas, do më thënë, pyetja natyrshme është që pse nuk u bashkove me PD-n. Sigurisht unë me PD-n kam qenë shumë nga ato të mbështetëset e shumë të mëdha të 90, 91, 92, 93-shit. Pa e mund që dilnim atëherë, nuk lenim protesta dhe demonstratë pa dalë. Vija nga anë anës ku punoja atëherë në Lezhë dhe vija për të marrë pjesë në mitingjet e PD-s. E gjithë këto, si që ishte aso kohë. Po pasaj, unë nga që fillova punë në ministri dhe të shëndetësisë, themi në administratën shtetërore, pash nga afër, sepse duke qenë në një kupol shtetërore dhe shikon nga afër, shumë nga afër, sepse shikon ku jenë klinikë, do më thëmë, se si funksionon shteti edhe si funksionon partia në pushtet. Kështu që aty fillova ca, do më thëmë, të marrë ato zhgënjimet e para, të një autokracie, do më thëmë, edhe të një, okej, okay, ishte mbasësisht edhe faj shumë i PD-s asaj kohë, sepse si çdo parti e re, pa përvojëra, pa gjëra, më thëmë, mund degeneroj dhe në autokraci e tjerë tjerë, po që mua, me thëmë drejtëm, pada i shkënjim shumë nëfë. Kështu që për këtë arsye nuk mu ndodhën dhe ngjarjet e 96-ës, zgjedhjet e shumë të përfolme dhe shumë jo të mira të 96-ës, shtetuta pastaj e tjerë tjerë, gjithë shka. Arritën kulminacioni me piramidat, kështu që nuk, do dhe parë se isha e djathë, në shumë principe ishte kundër principeve të mia. Kështu që partia e dytë djathtas që më dukte si më e fishme dhe më që kishte më peshë djathtas, ishte Partia Republikane asaj kohe. Jo për çështje programi pronash, për të qenë sinqertë, më thon, nuk u nisa nga kjo fare, u nisa më shumë se ishte partia e djathtë. Me një parti e djathtë me peshë mas Partisë Demokratike. Kështu që kjo ishte arsye dhe kishte aso kohë në PR kishte shumë intelektual, është vërtet. Edhe njerëz që mua m'pëlqenin, edhe ishin sa miq të mi, domethënë që duke pasur ato dhe krijuam dhe një si grup, edhe një grup që vërtet punohej mirë edhe gjithatë kohë që kemi qenë, sidomos vitet e para në parti, kemi punuar tamam kështu si tim, si grup pune. Dhe kjo ishte domethënë arsyeja. Të jesh grua, do të të luftosh më shumë e të kesh më pak? Apo ndodhe kundërta, apo dhe gratë në ambient e burrash, fillojnë të sillen si ata, duke harruar misionin e tyre fillestar. Çdo thotë të jesh grua, gjinia i bën më të lehta, apo më të vështira gjërat? Të jesh grua në Shqipëri, në kohën e sotme, varet edhe këtu, të jesh grua në Tiranë, të jesh grua në fshat në Shqipëri, edhe kjo ka ndryshimet e veta, po që mu them që me atë që ka qenë përpara në kohën e komunizmit, që është diferenca midis dy kohësh, prapë ka shumë diferenca, më thënë drejtën. Dhe diferencat kryesore unë shikoj në ato që ndryshojnë ngadalë mentalitetës. Të më thënë, ka një avancim goxhatë mentalitetit për mirë, në drejtim edhe të vlerësimit gruas, qëndrimit ndaj gruas, etj. Por, gjithmonë flas më shumë duke ju referu metropolit edhe zonave urbane etj. Sepse fshatrat e thella ka akoma shumë probleme në lidhje me gruan. Po që prap, unë them që shoqëria shqiptare vazhdon të jetë në thelb maskiliste, domethënë ose machoiste. Kështu që
prap mentaliteti që ta shërgjë që ndryshon shumë nga dal, edhe si thona asaj, takes generations, do më thënë i duhet generata të tëra, po breza, që ndryshon është i fundit që ndryshon, dhe më me vështirësi se gjithë, më nga dal. Kështu që them që është, nuk është akoma, do më thënë, si që janë vëndet më në përmëndim nga ne. Dhe, sidomos fushën e politikës, do më thënë, akoma, dhe këte shikoj, jo se nuk ka hapsira, nuk është se së të le njëri të futesh në politikë, apo të marrë shpjesë, bësh pjesë e i partije politike, të kandidosh, aqë më të vërme ligjën 30%, sot janë kryu shumë hapsira, që flasë për hapsira institucionalet paktën, që është gjë e mirë, do më thënë, që gratë promovohen politikë, shumë mirë se për para, por që kur shikoj pasaj kur dalim ke ai thelbi apo thelbësoria që gratë që janë politik që janë vetvetja apo në mënyrë që të mbijetojnë në politikë apo parti politike duhet jetë ca garnityra apo duhet jetë ca kështu yes women që të ngrenë kartonin apo në qoftë se nuk flasin me gjuhën e kryetarit të partisë apo me retorikën e kryetarit të partisë nuk bëjnë ndonjë hajër të madh ke partia, nuk kanë ndonjë gjatësi. Kjo pasaj të bën që të prapë zgënjehesh një qikë, e kuptam, për vendimin tim, dhe më thonë. Kështu që nuk është aty ku duhet jemi, dhe më thonë, që të ketë grata mam me atë zërin e vetë independent. Nuk po them që tjerë, me linjën e partisë të duhet tjesh pa tjetër, me linjën e përgjithshme të partisë, pra ndaj ke zgjedhë atë parti, pra ndaj ke zgjedhë tjesh fisa sa partije. Po, unë jam, edhe gjithmonë kam qenë, për gjithmonë ekzistencën brenda partisë të mendimeve alternative, të debatimit, të diskutimit rrajës mendimeve ndryshe, domethënë, edhe jo ne, domethënë, domosdoshmërisht që duhet këtë partia fraksione apo se tash, po ama kur ka zëra ndryshe, okay, hajtë të dëgjojmë dhe hajtë të debatojmë dhe hajtë. Po këtu vazhdon për fat keq ajo mungesa e demokracisë brendshme në parti që unë e them gjithmonë dhe vazhdo ta shoh si mangësin kryesore të funksionimit nga brenda të partive. Kështu që edhe tash edhe gratë që janë aty ose fillojnë tjetërsohen nga gra edhe nga feminile, fillojnë bëhen në maskile, gra maskile, marrin ca përmasa të frikshme. Domethënë dalin mua sidomos këtë djathtas shikoj një tendencë të tillë të grave të PD-s që domethënë me ca tone dhe me ca statura shumë agresive, shumë hostile, edhe shumë nga ato që të kapin trafin, do më thëmë. Do më të frikshme, e rëta. Kështu që, bile edhe rasin kur janë gratë bukra, po gratë paraqitshme, një atitudi tillë, shumë hostile dhe shumë agresiv, i bën që ti ikit ajo bukuria që kanë, do më thëmë. Kështu që, i degeneron në maskilitet, edhe në gjithë ato gjërat që tek e fundit gruaja futet në politikë apo në një parti politike që të rrisë çik dozën e tolerancës, që të uli çik dozën e agresivitetit edhe të ta zbusi përgjithësisht klimën. Në pak të kundër, ta thonë. Kjo është zhgënjyse, do më thonë, që edhe shikoj këtë tendenci çik shumë këtej gjata, sa nuk e dirë smundje kontagjoze që i kap njëra mas tjetërës ato, do më thonë, po që se di njën keq për këta. Dhe ndy në bashkimin e Europian, kështu e shë Mirela Bogdani Shqipërin, por për të arritur deri aty, duhet ende shumë pun. Ju keni botuar disa libra, tematika e të cilave ka të bëjë kryesisht me bashkimin e Europian dhe integrimin e Shqipërisë në të. Në fakt, çfarë lehtësira do t'i sillte vendit ton integrimin në BE? Gjithë vendet që duan bëhen pjesë e BE-s e kërkojnë vetë. Nuk ka lut ndonjë njerëz BE-ja deri më sot. Deri diku me përjashtim Britanisë së Madhe, po nuk ka lut njerëz domethënë deri më sot që të bëhet pjesa atyre. E kupton? Për më tepër vende shumë vende që janë varfra, vende problematike si Ballkan, vende ballkanike etj etj që ato si lutet si lutë, e kupton? Po sepse ata kanë vende të zgjuar, domethënë thjesht është përfitimi atyre që futen BE për shumë arsye. Kështu që për mua un jam nga ato shumë pro europiane, do më thëmë, edhe probej, sidomos për vëndet si Shqipëria, sidomos për vëndet si Balkanit, që them që nëse futen BE,
ato kanë vetëm përfitime, përfitime politike, përfitime ekonomike. Përfitime... Rasti Greqisë të pak nuk na tregojnë çfarë ti. Jo, rasti Greqisë është sepse Greqia ka vetë fajin dhe sepse grekët apo qeveria greke zgjedh që bëj budalliqe apo t'i bjerin top pareve apo të mos deklaroj në mënyrë transparente shpenzimet e tjere tjere në BE apo të bëjmë vetëm qef dhe mos punojnë, nuk e ka fajn BE-ja. Bile, sa për djeni, fondet e BE-s, gjithë to që quen fondet strukturale e tjere tjere, kanë shku me shumicë në Greqi. Edhe kanë bërë shumë punë në Greqi. Kështu që, për mos me përmen faktin që kur u fut Greqia në BE, ishte shumë larë plotësimit kriterive që BE-ja donte, që kur u futë, flasën 80-ën, dhe kur u bë pjesë e euros, prapë nuk ishte gati, dhe prapë e futën. Kështu që rasti i Greqisë për mua është rast që e ka fajn vetë si qeveri, e ka fajn vetë si shteta, vetë si popull, që zgjedhin për ato që zgjedhin dhe pastaj e pësojnë jo vetëm atë, po i hapin beladën BE-s. Se tani është bërë një rrëmuje madhe gjithë duke u marrë me çështjen greke. Po, është. Edhe ose për më tepër domethënë që të buxhetet që vijnë nga vendet e fuqishme aty si Gjermania apo Britania e Madhe të shkojnë tashi edhe të shpëtojnë në Greqinë. Dhe me drejtë, qytetarët britanik apo qytetarët gjerman ankohen e thonë tashi me punën tonë, me ato tonat, me taksat tonat, majmë i popull tjetër që zgjedh të rigjit në buzuk, e kuptonë, mos punoj, shu që të shi, s'ka lidhe bëja në punë. A do tjetë e vështirë për ne të antaresohen me dhe? Mua më duket e vështirë, mua më duket e vështirë, të më thëmë. E vështirë, më duket shumë periud që e gjatë, e kuptonë? Sepse, sigurisht, bëja ka mënca kushte për të plotësu, janë ato kriteret e famshme të Kopenhagenit edhe të tjera të kondicionalitetit, që duhen plotësuar gjithë këto, ose ato i quen reforma, që i quen ato reforma në gjithë fushat politike, ekonomike, sociale, edhe të parafrimit legislacionit, që janë që duan goxhako, sidomos reformat politike, ato janë shumë që neve jemi goxha mbrapa, do më thëmë. Kështu që unë them që pavarësisht predispozicionit më BE-s, dhe bëja shumë e predispozuar dhe për Shqipërinë dhe për vendet e tjera Ballkanit për ndihmën që janë në grup, do jetë që do varet nga Shqipëria vetë. Do të thonë, ato janë predispozuar, po thonë, kur të jeni gati, ne do ju fusim. Pa që gati, ne si ju fusim dhe mirë e bëjnë, do më thonë. E bëjnë shumë mirë, sepse me këtë rast, jep edhe Shqipëris një incentiv që të besa reforma, se dryshen që ose zdo ishte kjo do incentive e BE-s, ne mund vazhdonim të ishim dhe aty ku jemi, është, do më thënë, dihet që klasa në politike është totalisht e papërgjeshme, do më thënë, dhe nuk i bëhet shumë vonë nëse bëhen reforma apo jo. Bollë që ta ke interesim me punët e veta dhe me atë kornizën e vetë, brënda kornizës vetë, dhe aqë. Jeta e saj duket se është e lidhur pas gjithshmërisht me libra dhe studimet, mastera nga më të ndryshmet, studime pas universitare, master në Universitetin e Cardiffit, në politikat publike europiane e më pas në Universitetin e Oxfordit. Nëse lexoni biografinë tuaj, ajo që të bën jashtëzakonisht përshtypje janë shkollrat e një pasnjëshme, mastera, doktoratura, duket sikur nuk mbaron kjo dashuria juaj për dije dhe për të mësuar edhe më shumë. A nuk ju duket vetja pak më shumë e kualifikuar se sa duhet për realitetin shqiptar, po më duket se dhe për atët botës, ndoshta jeni? Unë kam pas gjithmonë i parime dhe vazhdoj ta kem dhe a them gjithve kur pyesin, se do të thonë që, kush është një nga ato gjërat e suksesit, jo se kam bërë një hajër të madhë në jetë, po nejse, për ai sa kam arritë, do më thënë. Edhe unë them që, atë ja them dhe konsistime, parë se së më digjon shumë në të këtë aspekt, po që unë bëjtimen, me timen, që edhe ka pasën, baj mëndës, kur erdi bleri atëre në 97-ën në Angli, edhe slogani fushatës ti elektorali, që mua pëlqente shumë, dhe thoja që nga që më konvergonte me këtë, parimi tim ishte, thoshte education, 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 dhe më thënë arsimin gjithmonë, dhe unë, këte kam pas një jetën time, dhe më thënë që gjithmonë njeriu duhet
vazhdoj atë arsimin e vazhdueshëm. Gjithmonë, sepse arsimimi apo diplomat, kur i ke genuine, jo si që kanë plasë sot kërë që marrin blenë diploma, po kur i ke genuine dhe kur i ke të vërteta që vërtet, do më thënë, janë investimi më i mirë. Baj mund gjushja ime ka pasë një shprejë atëhere që diploma thoshte, të keqen, është byzyngu Florini, më të shprejnë asaj se ishte tiranse, dhe thote të keqen thoshte diploma është byzyngu Florini, dhe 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 nështë investim që është investim e më i mirë që ti bëm për veten, edhe që nuk le kur në balcë, që ja shef hajrin, do më thonë, gjithkund, ja shef hajrin, jo vetëm nga ana materiale, pragmatike, ashtu, po edhe të përfitimin tjetër është në formimin tëndë. Formimin tënd përgjithshëm, sepse bëhesh një njeri tamam, një njeri me dije, me kulturë, etj. Etj. Dhe më prandaj, nëse mua më qelloi që bëra edhe shumë universitete dhe kam bërë edhe shumë kështu diplomë ra gjëra, sepse unë kisha edhe ndrimin e dy karrierave, e kupton? Domethënë, mbasi mbarova me të parën me master, me doktorat, me të parën me ku diun universitetet që bëra, më desh filloj edhe dytën me këtë. Kështu që u bë dyfish çështja, domethënë. Po që unë gjithë e këshilloj, sidomos tyre gocave të reja, domethënë, që i them sa më shumë, domethënë, vazhdoni arsimimin, diplomat, gjëra, sepse ato janë investime më i mirë për veten tuaj dhe që bëheni independente në jetë dhe nuk i vareni askujt. Edhe profesionalisht dhe financiarisht, edhe vetë si person, kështu që për mua është investimi më i mirë që bëhet në jetë, domethënë, në drejtim të arsimimit edhe të tash edhe performimin tënd të përgjithshëm. Bëhesh një njerëz që di edhe ke një uri edhe kjo është diçka një satisfaksion që ti e ty, domethënë, si në raport me tjerë. Kështu që duke qenë se në Britaninë e Madhe vlerësohen individët për atë që janë realisht, për Mirela Bogdanin nuk do të ishte edhe aq e pamundur angazhimi me Partinë Konservatore Britanike. Arritur të hyrë në listat e kandidatëve për Parlamentin Britanik. Kurse për eurodeputete unë fillova procesin e kandidimit, por nuk arrita në listë, sepse nuk mora testimin, sepse aty është me testime puna, me provime. Unë nuk e kalova dot testimin atëherë. Kjo ka qenë eksperienca e parë, kështu që unë nuk arrita dot deri në listë. Kurse rastin e dytë që provova, domethënë, ishte që unë e kalova atë parlamentin ose Assessment Board që quhet atje, që është një testim me 5 provime. Dhe mbasi kalon këto futesh në listë. Kështu që herën e dytë unë e kalova, domethënë, dhe qelloi që ishte për ato të parlamentit britanik. Kështu që për të ardhur pyetja 2, për të ardhur pyetja domethënë dallimet janë kështu nata me ditën, nuk diskutohet. Dhe mua vjen mirë që i kam provu të dy, kam pas dy eksperienca domethënë. Që janë shumë të mëdha, qoftë në drejtim të strukturimit, si është e strukturuar që nga baza deri në maj domethënë. Po qëllë e ndërtim funksionimit, pasaj që aty dalimet bëhen edhe shumë të dhaja. Por më tepër që unë isha antare i partije dhe vazhdoj të jem si antare, dhe më thënë, akoma jam antare atje, të paguj kuotizacionet e gjitha, Partisë Konservatore Britanike, që është parti 200 vjeçare, dhe është parti shumë e konsolidume dhe parti shumë... Partia më vjetër në Britaninë e Madhe dhe që është nga partit më prestigjose dhe parti super strukturume, dhe më thënë, me eksperiencë shumë gjatë edhe nuk ishte antare i partije do si do, e kupton? Kështu që, po ajo është vërtet... Po, ajo që dua të them që më vjen keq është që... Okej, pata eksperiencën në Shqipëri me i parti politike, pata eksperiencën në Britani me i parti politike, dhe kthehem prapë në Shqipëri dhe shikoj që partit politike në Shqipëri janë më keq se ç'ishte alon kur ika. Do të thuash mas 8 vjetësh pritet ndryshimi qoftë i vogël, përmirësim qoftë i vogël, po jo, përkundrazi domethënë. Shikoj akoma parti kështu autokratike, parti pa demokraci të brendshme, në parti që funksionojnë si kope me dele, që kryetari domethënë me skeptër vën veton për gjithçka, e kupton, akoma
Më dhëmë, pa më të voglin në progres, të më thëmë, nuk... Se dhe mos djatha, sigurisht. Edhe majtas nuk është është në jashu, po djathas është akoma dhe më... Kërkoni angazhim të plot karriera dhe familje, e nëse jeni koordinuese e mirë, mund të ndash kohën, pa anë shkaluar asgjë. Sa e letë është të bësh balancën e duhur mes karrierës, mes angazhime politike, por edhe mes familjes edhe vajzës tuaj? Shiko, unë them që kur e menaxhon mirë kohën, arrin të bësh të gjitha. Edhe unë kam parimin që është në anglisht një shprehje që thon better to be busy than bored. Do të thonë më mirë të jesh e zënë gjithkohën sesa të mërzitesh duke nejt, e kupton? Do të thonë e zënë gjithkohën dhe të lodhesh sesa të rish gjithkohën e të mërzitesh, e kupton? E fillova sa çast me non njeriu. Edhe kështu që unë vërtet që jam e zënë, kam shumë impenjime etj. Unë vazhdoj dhe merem edhe me research, edhe me shkrujt me libra, artikuj, dhe më thënë edhe kone lirë që kam, nuk përse bëjve të matë punë që kam për të bo. Por, tani që më bë, dhe më thënë, një vit që më shkëtyrë dhe vajza nga Anglia, unë, dhe më thënë, më shri dhe një impenjim tjetër për atë, sepse unë në çdo mazdite timen, e kam që ndihmoj edhe për detyrat e shtëpisë, ajo ka dhe barierën e gjuhës shqipe që e kishte, sidomos fillim shumë problem. Dhe unë tani po bëj klasën e 9, kam fillimi plus klasën e parë me drejtë shkrimi etj etj. Kështu që mund të pyesësh për çfarë lloj lënde të klasës 9 apo klasës 8, se mund t'i them nga fizika, kimia, matematika, historia. Kështu që, domethënë, mbas ditë 3-4 orë të paktën i kam me atë të angazhuar, domethënë që ndihmoj goxhan për këto gjëra. Vazhdo të mësosh sërish. Këtë them, do më thonë, s'më da shkolla edhe libra gjithë jetën, edhe është, më thonë, edhe në jeri them këshu vete sa allo, po, dhe në këtë mas jo, do më thonë, sepse, tani, të rrisht i bësh prapi them, dhe kur nxehem e ti me dhije, them, po mi me unë, të klasë e nënde kam bo, jeni jetën time dhe e kam bo vetëm, pa më ndimu primët e mi. Të shi pëse duhet a bëj prapu nga fillimi me ty, për erë dytë një jetën time. Po që nuk e di, në një kur të misë edhe e përme e shkollës dhe libra dhe djekë gjithë jetën edhe. Vitë atë unë prape e ashu dhe atë, për shumë kur mësoj për shumë po them këto librat që mësojmë historinë apo geografinë, po nuk e di edhe unë i them për shumë që Cindy, për shumë shlufta dytë botërorë, edhe hajde qikë se, po se e bezdi që më është kjo historia, për shumë po kjo është kulturë, mi nisë pas nisë dhe ulesh bësh mua bet medika, ose ashu. Të dish pse shpërtheu lufta e dytë botërore, e kush e bëri, e si qysh tek, e kush ishin gjithë, domethënë, një kulturë përgjithshme. Gjë që mua më pëlqen dhe ti përsëris, edhe ti i mësoj, edhe ti i lexoj. Kështu që çdo gjë them që nuk është kohë e humbur kot. Nëse njeriu e bën siç duhet, dikur do të shërbej. Edhe kështu që sidomos në drejtim të librave dhe të lexuimit as i gjë nuk çon kot, domethënë, dhe përvarë se sa e shijon atë dhe se si e vlerëson. Cindy është vajza e Mirela Bogdanit, një adoleshente e bukur për nga mosha dhe një fëmijë edukuar shumë mirë. E nuk ishte se si të ndodhte ndryshe, edhe në aspektin më mësor, Bogdani do të dinte të fitonte. E gjitha kjo fal për kushtimit që ajo ka për vajzën e saj. Është një ambicie shkëlqyer, ka një shtëpi të bukur, të arreduar me shije, ku çdo gjë shkëlqen nga pastërtia. Ajo është nga ato femra që nuk ja besojnë punët e shtëpisë askujt. Shumë që ke një shtëpi të bukur, shumë të bukur, të guruar me kujdesin për të gjitha. Do të desha të ndalesha pak tek fakti i të qenit ambis. Okay. Çfarë raporte e keni me këtë pjesë? edhe me kuzhinën. Okej, okay, un jam i çika tipike nga ana e atyre kështu si i thonë që merren me shkencë apo që merren me studime, me gjëra që e lënë çik pas dore këtë anën e qof anën e të bukurës, do më thënë, qof anën e regullit edhe pastërtis, se zua të paragjykoj, do më thënë, këta antë,
femrave të mia profesionit, po që unë baza e kam dhe nga mamaja ime, që ajo ka qenë shumë shumë manjake dhe strikte në shtëpi, si duket e kam trashëgu nga ajo, domethënë. Dhe arri deri në ca parametra patologjik të rregullit edhe të pasërtisë. Sepse i du çdo gjë, edhe si natyrë jam perfeksioniste, që du çdo gjë në vendin e vet, domethënë mos më lëvizi i gjë. Edhe domethënë derisa arri në nxirje jetë të domethënë të personave me cilët jetoj në shtëpi, sepse thonë që ti je kështu frik apo kështu monster për këtë gjë na domethënë. Edhe po që mua kjo gjë më sjell kënaqësi, e kupton, kur rri dhe ulem dhe pushoj në një ambient që është i rregullt dhe i pastër, mua kjo më sjell kënaqësi. Domethënë unë nuk domethënë unë acaron që ka rrëmuj rrëdhut meje apo jo papastërti rrëdhut meje, kështu që do të masim arroj ato detyrimet që kam gjatë ditës edhe darkës, e mbaroj punë me detyrat e tij me bie, me darkën e me enët e me çfarë bëjmë, pastaj merrem komplet me shpinë, domethënë që të për punët që kam të ditës, kështu që unë prandaj bi flej shumë vonë darkë, bi 1-2 sepse janë shumë gjëra që duhen bërë dhe nuk janë ato femrat që do t'ja besoje shtëpinë dhe punët e saj dikujt tjetër. Ja. Ah, mund të marr ndonjëherë për ndonjë punë shumë angari, për ndonjë, ku do të tash po them kot larje e dritareve të balkonit, që është një punë angari dhe punë shumë po shumë po që nuk bëhet për ditë, mund t'i them. Kujta, po jo, absolutisht jo. Më dhe, ka pas raste edhe ku kam marrë në i gru, jo në këtë shtëpi, se kjo shtëpi është e vogël, por në shtëpinë që kam pas në Angli, dhe më mirë masi ka hika ajo, kam fillu prap t'i pastroja, si nëse të kontrolloj qoshet në që i ka pastru, mirë po jo, e kuto, po se ndërsa hoqa fare, si jam lejtë, të më të shumë mirë boje vetë, se... Kështë natura mos besues dhe gjithmonë kërkuar. Jo, kështu si perfeksioniste që i do gjithë gjërat kështu. E nëse e pyeta do të vazhdoj të qëndroj në Shqipëri, të përgjigjet se ende nuk e di. Asaj pëlqen të jetë paparashikueshme, nuk i pëlqen qetësia dhe të qenurit rehat, adhuron sfidat. Unë gjithë jetën time kam qenë shumë kështu unpredictable, domethënë paparashikueshme për planet e jetës, ose që kam atë që mërzitem të mërzit rutina për shumë kohë në një vend dhe duke bërë një gjë. Kjo mua është gjëja që më ose një gjë kështu e super stabilizume që bjen e në atë rutinën edhe që pare se mund të ketë stabilitet edhe mos kokçari e tjere tjere, po më gjithë mund përqen këtë gjërat sfiduse dhe challenging që e kështu që nuk mund të them për shumë që unë tashi do vazhdoj tjetë e në Shqipëri. Ja, absolutisht, në base kujtu viti tjetër akademik mund të gjithë dhe në Anglia, nuk e di, nuk e kam ide në fare. Po që partneri juaj është i huaj. Do na flisni pak rreth këtyre raporteve? Unë më shumë jam përshtatë me i burr tuaj se sa me i burr shqiptar. Sinqerisht e kam. Drejtim të, sepse është shumë e vërtet pyetja që barierat kulturore dhe të mentalitetit janë gjithmonë problematike në ecurinë e marrëdhënies një çifti. Dhe mbaj mend kur kam shkuar në Angli, gjëja që shikoja shumë mes partnerëve apo edhe kur ishin të martum, edhe kur nuk ishin të martum, po them partner, sepse kështu quhet me gjuhën atje në Angli, do të thonë dy njerëz që rrinin bashkë. Ishte do të thonë dhe shumë probleme lidhje me marrëdhëniet lindin pikërisht nga ajo clash, nga përplasja e dy kulturave. E kulturave të ndryshme. Dhe sa më të ndryshme të ishin kulturat, për shembull një kulturë perëndimore britanike me një kulturë balkaniko-mediterane, siç është Shqipëria, e ke parasysh çfarë bëhet, domethënë. Unë nuk e kam pasur, ose kam pas shumë pak këtë problem, edhe që në fillesat e mia, domethënë, sepse mua më pëlqen shumë ca gjëra, ca aspekte të mentalitetit e kulturës anglosaksone, protestante. Dhe kur them protestante kam parasysh Skandinavin, Gjermanin, Britanin, Amerikën, një domethënë vendet me kulturë protestante që janë shumë të drejtë për drejtë, janë shumë të sinqertë, janë shumë të ndershëm, kuptimin që thuhet po, thuhet jo, është jo, thuhet kjo datë, është kjo datë, thuhet kjo orë, është kjo orë, dhe në marrëdhëniet mes çiftit është i gjë që unë e vlerësoj shumë dhe e gjej shumë deficitare, se ka luën në temë tjetër tani, e gjej shumë deficitare ke meshkujt shqiptar që
Mungesa e korrekcis edhe e përkushtimit lidhet me një marrëdhënie që shumë anglosaksonët kanë këtë, kur je në marrëdhënie me dikë, je në marrëdhënie me dikë dhe kaq. Do të thonë, jemi të dytë përkushtuar ndaj njëri tjetrit për sa për aq kohë sa jemi bashkë. Dhe mua kjo m'pëlqen. Ndërkohë që në Shqipëri, është një gjë që vazhdon akoma ajo kultura Middle East, do të thonë, ajo që nëse është gjithë Ballkani, Mediterani, deri te kulturë muslimane, deri në ashtu që ti ke lidhje permanente dhe mund shkosh paralel dhe me tjerë, do të thonë. E kupton? Gjë që mua më pataks. Edhe unë nuk e pranoj dot, do të thonë. E kupton? Dhe zon kur bizedoj me dikë i them që oh, je në një lidhje, po sa vjet ke me këtë lidhje? Për shembull, thot 3 vjet, ose 2 vjet, ose edhe 1 vit, ose 5 vjet. Dhe unë them wow. Edhe më duket çudi e madhe që paska paska shumë gjatë dhe pastaj marr vesh që ky apo kjo paralel me këtë lidhjen e gjatë permanente disa vjeçare ka shkuar me plot të tjerë, domethënë, ose duke mos e marr vesh ky apo kjo. E kupton? Dhe mua kjo më çudi dhe unë nuk e pranoj, domethënë. Dhe kjo është që vlerësoj nga kultura atje në tanë edhe nga marrëdhëniet me një person anglosakson. Dhe më thonë, për aq kohë sa jemi bashkë, kemi këtë marrëdhënie bashkë, të dy jemi të përkushtuar në këtë lidhje edhe ashtu. Mbaroj, miru pafshim, ti vazhdoj jetën tënde, unë vazhdoj jetën time me një person tjetër që gjej që më pëlqen më shumë se ty. Dakord? Dhe kjo për mua është dëshmëri. Është sinqeritet, është vërtetësi, është gjithçka. Sidomos kur ke një marrëdhënie që se shikoj, kur ke marrëdhënie martësore është tjetër gjë. Ka dhe detyrime të tjera, ka dhe fëmijët, nuk e prish aq kollaj lidhjen, e kupton, sepse interferojnë shumë variabla dhe shumë faktor, e kupton. Kur ke një martesë stabilizuar për vitesh dhe thjesht sepse njoftë dikë tjetër nuk mundi vesh qelmin martesës që ke me vite me një grua apo që ke dhe fëmijë. Po unë nuk e quaj të arsyeshme fare në lidhje dashurore. Që të bëjnë këto gjëra, domethënë kjo më çudit mua, domethënë që tek e fundit unë të kam ty, nuk kemi fëmijë, s'kemi unazra gjëra ndërmjet dhe mund të ndajemi shumë kollaj. Kështu që pse duhet të mashtrojmë njëri tjetrin kurse është e nevojshme, e kupton? Kështu që në këtë kuptim këto janë gjërat që mua pëlqejnë shumë në një marrëdhënie atje. I pëlqejnë gjërat që i japin emocione të bukura, sporte të cilat i praktikon, vetëm atëherë kur ka kohë të lirë. Si është një ditë e juaj atëherë kur nuk keni asnjë impenjim për të bërë? Tani në kohën time të lirë, kam qenë bëj dy gjëra herë. Kam filluar të bëj kurset e salsës. Kam ja 3 muaj që shkoj dy herë në javë. Edhe atë e kam dhe kështu se unë e urrej palestrën, shkoj në një palestër dhe e kam dhe për kështu exercise, domethënë dhe për të bërë kështu, po dhe edhe për të mësuar sa mësim sa kërcime të reja dhe mua këto muzika latine më pëlqejnë, duken shumë të gëzueshme dhe shumë happy. Kështu që këtë bëj në kohën time na pa kohë të lirë që mund gjej, që e bëj, më pëlqen shumë, pavarësisht se e realizoj pak, po që më pëlqen shumë kur kam mundësinë që të shkoj bëj notë. Po këtu këto pishinat e mbyllura, më the tash, janë një çik problematike në Shqipëri. Kjo është e dyta dhe e treta në fundjavë, domethënë në orët e vona të natës më pëlqen jeta natës, domethënë që të shkoj diku dhe të kërcej, domethënë në një klub natë dhe që kërcehet, jo thjesht që pihet edhe shikohet sy në sy njëri tjetri, po të kërcehet. Që kërcehet. Edhe unë pëlqen. Domethënë ky kërcimi, noti, edhe këto janë gjëra që më pëlqejnë, edhe ku gjej kohën i bëj, domethënë i bëj me shumë qejf. Duke përjashtu këto leximrat e këto, se këto më duken si punë mua. Për arsye se do t'i bëj s'kam çfarë të bëj, e kuptoj, kam qejf, s'kam gjim leximin do ta bëj. Po që them në këto më shumë që bën jashtë në herë pastër apo që kanë çik lidhje me me lëvizjen. Me lëvizjen edhe me në mënyrën e të ndjerë ndryshe, po.